Ilir Meta e kishte dhënë sinjalet pa hyrë viti se 2019 nuk do të ishte një vit presidencial si të tjerët. Për herë të parë, një president refuzonte dekretimin e ministrave, po për herë të parë një president kthente ligjin e buxhetit. Detyra I imponon rolin e garantit të unitetit kombëtar, por nuk ishin të paktë ata që e pan Ilir Metën si frymëzues të vendimit të opozitës për djegjen e mandateve. Madje akuzuan edhe si bashkautor me Sali Berishën të daljes së opozitës në rrugë. Presidenti zyrtarisht nuk e mbështeti asnjëherë vendimin. Çdo veprim ekstrem nuk I shërben demokracisë, nuk I shërben forcimit të institucioneve. Që shkua që të kemi një hap mbrapa nga opozita, por mendoj që shkua dhe të kemi 2 hapa pas nga maxhoranca dhe nga qeveria. Toni nisi të ashpërsoj kur u duk se protestat e opozitës ndonse po ashpërsoheshin, nuk po e arrinin qëllimin për të larguar Edi Ramën. Për herë të parë Ilir Meta u vetofrua si viktim për të zgjidhur krizën politike, duke marrë si shembull një president në kilin e largët, I cili u vetvra për të mos ju dorëzuar ushtrisë që I bëri grusht shteti. Jam I gatshëm për të dyja ekstremet. Që nga dorëzimi I mandatit tim si president, mbasi të sigurohem që vendi ka një zgjidhje politike, parimore, kushtetuese, solide, që e çon përpara, e deri tek sakrifikimi I jetës sime si Salvador Allende për të ndaluar instalimin e një jumte që mund ta kthente Shqipërinë 30 vite pas. Pra Ilir Meta është I përgatitur për të dyja. Sa herë I kërkonin të përpiqej për të rivendosur dialogun mes palëve, Meta shpjegonte se nuk ishte e lehtë të bindje Ramën dhe Bashën. Presidenti I Republikës nuk mund të ulë tavolinë 2 njerëz apo 3 njerëz që thonë ne nuk ulej me këtë se është kryeministër apo si kryeministër, apo edhe me dikë tjetër që thotë që 30 qershori do të jetë një ditë të suksesi e madhe për demokracinë. Ilir Meta duket se kishte në mendje lëvizjen e radhës. Jam I gatshëm të rishikoj dekretin për caktimin e datës së zgjedhjeve vendore dhe të dekretoj një datë tjetër për zhvillimin e tyre, në përputhje me vullnetin e shprehur të palëve politike për të garantuar unitetin e popullit dhe parimet bazë të bashkëjetesës demokratike që rrezikohen nga kriza politike në vend. Për këtë zhvilloi një takim të fshehtë me Lulzim Bashën, ndërsa publikisht takoi partitë e tjera opozitare. Në javën e parë të muajit elektoral, Ilir Meta bëri një tjetër veprim të paprecedent, duke anuluar zgjedhjet e 30 qershorit, pa dakordsinë e aktorëve kryesorë dhe pa përcaktuar një datë tjetër. Në kushtet aktuale, anullimi I zgjedhjeve është mjeti vetëm emergjent për zgjidhjen e krizës së rëndë politike dhe parandalimin e një përshkallëcimi të pakontrolluar të saj dhe shtyrja e tyre për një datë tjetër të dakordsuar mes palëve politike do të shërbejë si nxitje për dialog për zgjidhjen e krizës që po kërcënon stabilitetin demokratik të vendit. Vendimi për anulim ishte surprizë për opinionin publik, por jo për Ramën. Nga e dinte zoti Rama, kemi patur I drekë sekrete. Kemi pasur disa, po e fundit në pallatin e brigadave para 10 ditësh ndoshta, ku kemi biseduar dhe ku ai e di shumë mirë, apo edhe ka ditur gjithmonë se sa I shqetësuar jam unë për këtë situatë dhe për tekalimin e saj. Dhe sigurisht që I takonte atij si kryeministër që të kërkonte një shtyrje të arsyeshme, një datë tjetër. Zoti Basha këtë vendim e ka marrë vesh vetëm në orën 7:10 apo 7:15 të momentit të fillimit të mitingut, përmes I telefonate zyrtare dhe për dijenin tuaj zoti Basha nuk e ka ditur, po le ta marrë vesh edhe tani, e cila është e regjistruar. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve injoroi dekretin e Metës për anulimin e zgjedhjeve, por edhe vetë presidenti e kuptoi se vendimi I tij e kishte një tëmet. Për gati 2 javë kishte lënë vendin pa një datë zgjedhjesh, ndaj u përpoq ta korrigjoi duke dekretuar 13 tetorin si ditën e re të votimit. Duke ju njohur me dekretin për datën e re të
zgjedhje e përgjithshme vendore, që është 13 tetor. Përsëri ishte i gatshëm të përfshihej në lojë, duke mos u kufizuar vetëm tek zgjedhjet vendore. Në 13 tetor edhe zgjedhjet përgjithshme, edhe zgjedhje për presidentin. Dhe unë do kandidoj për president me këto kompetencë që janë, s'kam asnjë shqetësim, dhe Edi Rama dhe Kuvendi Socialist, që s'më duan mua, të vënë kandidat këtë të dëshirojnë. Çfarë e shtyu të anulonte 30 qershorin e shpjegoi disa muaj më vonë, vetëm kur maxhoranca kishte nisur hetim parlamentar për shkarkimin e tij. Persona të caktuar do të përpiqeshin të shfrytëzonin mitingun e lajmëruar nga opozita për datën 8 qershor, përveç akteve të tjera, edhe për djegjen e kuvendit të Shqipërisë. Një ngjarje e cila mund të prodhonte jo më vetëm plagosje dhe dëmtime nga ana e policisë dhe nga ana e qytetarëve, po mund të prodhonte edhe pasoja për jetën e qytetarëve. Të dyja dekretet e Metës u injoruan nga maxhoranca, e cila dukej se kishte në krah mbështetjen e kancelarive të huaja, përfaqësuesit e të cilëve presidenti i thirrje në takim para se të caktonte datën e re të zgjedhjeve. Kjo nuk i përmirësoi marrëdhëniet e tij me faktorin ndërkombëtar, që edhe më herët nuk ishin në ditët e tyre më të mira. Përplasjet publike me ndërkombëtarët i nisi me misionin e Euralius, që në emër të Brukselit ishin ndër arkitektët e reformës në drejtësi. Euraliusi çon përgjigje zyrës së presidentit që ne në takim nesër nuk vim dot, se ne jemi mision teknik. Pra, jemi mision teknik, do të thotë që kemi marrë porosi politike. Unë nuk e di dhe sot se nga kush u mor kjo porosi politike. Kërkon Presidenti i Republikës një gjë, ta kërkon zyrtarisht, ta kërkon për të mirën e përbashkët, për një reformë që kemi bërë gjithë bashkë. Ilir Meta nuk është i pari politikan shqiptar që përplaset me të huajt, por ai me siguri nuk hezitoi ta bënte publik këtë, duke mos u fshehur pas fjalive diplomatike. Përja madhe janë politikan, përja tjetër janë propaganda, e dini ju. Përja tjetër është policia, po jo në kuptimin e policisë shtetit, po gjithë rrugët policeske. Dëja e vogël janë ca diplomat që kanë braktisur parimet europiane. Mi më këtyre ndërkombëtarëve si nuk u vjen turp, që nuk tha një fjalë, që ky kryeministër jo vetëm që nuk priti dhe nuk bëri asnjë përpjekje që opozita mos braktiste parlamentin, po nuk e pan ata që nga dita e parë, që nga mitingu i parë ku ishte 16 shkurt, e deri tek mitingu i parafundit, bëj këta miting Tiranë, bëj në të njëjtën kohë miting Berat. Provokoi dhe këta. Ftoi edhe profesorët e huaj mos bëjnë qesharak, sepse ne jemi vendi i NATO-s, kemi 10 vjet, mos tallem në kushtetutën tonë. Nëse ka ndonjë europian apo një amerikan që do të shikojë, do të monitorojë zgjedhje të tilla, le të shkojnë në Korenë e Veriut, marrin vesh kur e kanë ata zgjedhjet. Edhe disa diplomatë të korruptuar që thoshin që më mirë pa gjykatë kushtetuese. U kam thënë se ne kemi bërë marrëveshje ku kemi vendosur që edhe gjykata kushtetuese të vendoset vetim. Dhe marrëveshja ka qenë që asnjë ditë Shqipëria nuk do të ngelet pa gjykatë kushtetuese funksionale. E bllokoi Edi Rama me disa palaço ndërkombëtar, të cilët kujtojnë se mund të tallen me popullin e Shqipërisë sa herë të duan, duke diskredituar rënd vlerat e shteteve të nderuara. E bashkuara janë si yll, janë si shpirt, se me ato e kemi bërë kushtetutën. Nëse ambasador të mbetur pas së dyerve ka pasur edhe më parë, Ilir Meta përsëri e veçoi veten nga turma, duke shpallur zyrtarisht non grata në institucionin që drejton, përfaqësuesin OSBE-s në Tiranë. Zoti Borgjardi, i cili vuri në diskutim dekretin e presidentit për zgjedhjet vendore në Shqipëri në qershor 2019 dhe që i tregoi publikisht gishtin qytetarëve shqiptar, nuk është më i mirëpritur në institucionin e presidentit të Republikës. Fronti i hapur me ndërkombëtarët nuk u mbylli asnjëherë ata me maxhorancën, të cilës Ilir Meta nuk ja kurseu dhimbjet e shpeshta të kokës, duke i qëndruar refrenit të kapjes së reformës në drejtësi. Pa gjykatë kushtetuese e la rama forma. Dhe është rama forma që shkatroi këtë në vitin 2017 dhe këtë në vitin 2018. Pjesë e këtij skenari sipas presidentit ishin edhe aktorë të tjerë.
Kam dy fjalë edhe për miliarderin e nderuar George Soros. Nuk e kam dëgjuar me vëmendje Viktor Orbanin vitin 2000 në janar, kur unë po i flisja gjithë dashuri për Sorosin, se me thënë drejtën atëherë na ndihmoi në kohën e opozitës, se edhe ai socialist është në pikpamje. Edhe në fakt keni kujdes ta. Se nuk është aq demokrat sa duket, edhe shpesh komploton kundër demokracisë. Ilir Meta nuk është i racës së Gruevskit. Dhe është presidenti i Shqipërisë dhe i dalë për zot Shqipërisë. Është i racës së politikanëve të tipit Avni Rustemi, edhe i ca shqiptarëve tjerë si Mis Sokoli, Qivoj o kushte të tjerë. Në luftën e injorimit reciprok, presidenti ktheu parlamentit disa dhjetra ligje, ndërsa refuzoi të dekretonte një datë të re për përsëritjen e zgjedhjeve në Shkodër, Vore, tani më edhe Durrës. Shumica u kundërpërgjigj duke i dhënë udhë të parën procedurë për shkarkimin e një kryetari të shtetit, por duart i kishte të lidhura, ndaj dhe çoi në Venecias shkeljen e pretenduar kushtetuese për anulimin e 30 qershorit, për të cilën ngarkon me faj presidentin. Në atë fillim, Ilir Meta e mirëpriti idenë e një gjykimi nga komisioni. Kanë ata si politikanë që tjetër thonë sot, tjetër bëjnë nesër, për të marrë 2 vota këtu, 3 vota aty. Nuk janë as diplomatë saktuar që flasin pa përgjegjësi, se ikin nesër, lëm pasojat këtu, vazhdojnë punët e tyre e kështu me radhë. Të mësuar me krizat politike që përplasen në derën e saj për vitesh, Venecia ruajti balancën, duke i gjetur presidentin në tejkalim të kompetencave kushtetuese, ndonse jo aq sa për ta shkarkuar atë. There was a violation, but it was not, in the opinion of the Commission, so serious in order to impeach the president. Opinioni thotë se është një shkelje, por nuk ishte sipas komisionit aq serioze sa të përbënte arsye për shkarkim të presidentit. Tani është çështje politike, por unë shpresoj se shqiptarët do të jenë të zgjuar, që të gjithë nga presidenti te qeveria te parlamenti deri te opozita ajo brenda dhe jashtë parlamentit, të gjithë në Shqipëri duhet të marrin përgjegjësitë e veta në interes të vendit dhe popullit. Kaq edhe Meta ndryshoi qëndrim, duke e përfshirë edhe Venecia në rrethin e sulmit, të cilës ju kundërpërgjigj me shkrim, por me të njëjtën monedhë. Projekt opinionin nxjerr disa konkluzione që tejkalojnë mandatin e Komisionit të Venecias si organ këshillimor dhe për të cilat nuk është pyetur nga Kuvendi i Shqipërisë. Ekspertët kanë tejkaluar objektin e punës së tyre, duke ndërhyrë në kompetencat dhe vlerësimin e OSBE-dirit. Pa një gjykatë kushtetuese funksionale, shkarkimi i presidentit është i pamundur. Pikërisht e plotësimi i këtyre vakancave erdhi përplasja tjetër e fortë. Procedura e ndjekur nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi u kontestua nga presidenti, konflikt ky që solli në 2 emërime për një vakancë. Nga njëra anë, Arta Vorpsi e shpallur e emëruar nga këtë, nga tjetra, Marsida Xhaferllari e dekretuar nga Meta i jashtafateve. Qështria mbitortën presidenciale ishte padia e kreut të shtetit ndaj kryetarit të Këshillit të Emërimeve në drejtësi, Ardian Dvorani. Unë presidenti i Republikës dhe kryetari i shtetit akuzoj Ardian Dvoranin për këto vepra penale. 1. Shpërdorimit të detyrës, parashikuar nga neni 248 i kodit penal dhe përvetësimi i titullit apo i detyrës shtetërore, parashikuar nga neni 246 i kodit penal. Kaq do të kishte mjaftuar për të dalluar çdo president nga paraardhësit, por jo Ilir Metën. Simboli i unitetit kombëtar shpalli referendum për kushtetutën dhe thirrri shqiptarët në një tubim popullor, një tjetër lëvizje pa precedent nga një president. Ka vendosur të zbresë në shesh dhe nuk do të ikë nga sheshi derisa t'i kthejmë të gjithë së bashku popullit shqiptar të drejtë në referendumit që e kanë kushtetutë. Në 8 dhjetor fillon një lëvizje e re, fillon një dhjetor i dytë që nuk përfundon derisa populli shqiptar të fitoj atë drejtë që ja ka dhënë vetes vetë me referendum para 20 vitesh dhe që është bllokuar qëllimisht nga kjo klasë politike që të mos e ushtrojë atë pushtet. Unë personalisht e shikoj këtë si një mision për veten time dhe në momentin që do t'i rikthej këtë mundësi popullit të Shqipërisë, do të largohem edhe unë nga politika, bile edhe nga Tirana do të largohem, po jo jashtë shtetit, do ikë në për rafting dhe i pres atje ju e gjithë, por e kam të detyrë, e kam të mision
që populli shqiptar t'ia kursejmë këtë tallje dhe këtë poshtrim që i ka bërë dhe i bën çdo ditë kjo klasë politike. I vetmi që arriti t'ia ndalte vrullin e këtij viti ishte tërmeti i 26 nëntorit, për shkak të cilit anuloi tubimin e thirrur për më 8 dhjetor. Por komendon se i lau duart me të, Meta kishte një paralajmërim. Presidenti i Republikës nuk është në punë, nuk është as në detyrë, siç u kam thënë, është në mision. Edhe nuk provokohet nga cicmice të tilla, nga kushdo që orkestron ato. Në vitin e lëvizjeve të paprecedenta, misionari Meta luajti shpesh me idenë e shpërndarjes së parlamentit. Parlamenti me një dekret shpërndahet. Qeveria me emocion mosbesimi rrëzohet. Presidenti me një impeachment nga i parlament legjitim, jo nga ky. Përsëri shkarkohet nga Gjykata Kushtetuese e Republikës së Shqipërisë. Armëpushimi është i përkohshëm dhe 2020 nuk parashikon më të mirë në marrëdhëniet mes Presidentit dhe maxhorancës, që do të përballen përsëri në Komisionin e Venecias. Këtë herë, secili me kërkesën e tij për të pyetur se kush e shkeli Kushtetutën me emërimet për anëtarët e Gjykatës Kushtetuese.